Zoti Begu, këto ditë po qëndroni në Washington, njëftuar në summitin global të projektit studimeve speciale konkuruese, ku diskutuat mbi rëndësinë e nxitjes së inovacionit dhe në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe rolin e shoqërisë civile në këtë aspekt. Cilat janë mundësitë dhe sfidat sipas jush? Summiti dje është një kurorëzim i punës vazhdueshme që bën ky projekt i udhëhecur nga Ylli Bayraktari Special Competitive Studies Project, ku mbi gjitha potencuohet roli i zhvillimit teknologjik në fuqizimin e demokracive, fuqizimin ekonomik, veçanti të partnerve të shëbave. Sigurisht jemi dëshmitar të një zhvillimi mjaft shpejt dhe dinamik në fushën e teknologjisë, përfshi këtu jo vetëm inteligjencën artificiale, por edhe fusha tjera. Sigurisht lufta në Ukrainë ka përshpejtu nevojën për zhvillime sa më të shpejta teknologjike, po ashtu në fushën e sigurisë nacionale, dhe jo vetëm të SBA-ve, po edhe vendeve partnere të Amerikës këtë rast. Kurse prezenca ime sigurisht besoj që ishte e rëndësisë veçantë për shkak se njëjtën kohë Kosova dhe rajoni mbesin në interesim, mbesin si një pikë e interesit, po e themi strategjik edhe për vetë partnerët ton, mirë po edhe për të ardhmen që ne synojmë që bashkarisht ta kemi sa më të mirë dhe sa më të sigurt. Për një dekadë ju keni udhëhequr Qendrën për Inovacion të Kosovës, e cila ka shërbyer shpeshherë si platformë për nisma inovative dhe të cilat janë shëndruar në ndërmarjes përfituese. Kosova, Shqipëria janë konkurente në këtë fushë dhe si krahasohen ato me vendet tjera të rajonit? Për te i tranzicionit që kemi pas, qoftë tranzicionit për e qëj sistemit politik viteve 90, apo edhe këtit fundit pas luftës një demokraci në tranzicion, po besoj që Kosova veçanti ka dështu me profilizu vetë në aspektin ekonomik. Edhe sot nuk njifemi ose nuk shquhemi për një sektor prioritar i cili e portretizon Kosovën si një vend mundësive në një fush apo sektor caktum. Andaj, kur ka fillu Qendra Inovacionit Kosovës në atë ko, besoj fokusi ka qenë që për me pas një vlerë caktume, ku 33 atë synojnë që dhe fuqizohen realisht në rrugtimin e tyre për qenë ndërmarrës apo sipërmarrës suksesshëm. Dhe besoj misioni kësaj qendrës ka qenë pikërisht kjo, ku ne përmes shërbimeve dhe ofertës që jemi mundu me kriju si fondacion, thjesht me nxit një gjak të ri në ekonominë tonë, e cila fatkeqësisht edhe sot nuk është se ka një performancë aq të mirë. Përgjatë këtyre viteve, me shumë krenari mund të themi që kemi përkrahur mbi 500 biznese për të themeluar në Kosovë, kryesisht në fushën e teknologjisë. Kjo ndoshta edhe si një rezultat i shpirtit ndërmarrëse dhe moshës së re që kemi në Kosovë, mirë po edhe për shkak nevojës globale për shërbime në fushën e digitalizimit dhe aspekteve tjera teknologjike. Po besoj aty ku kemi ecë mirë është ndërlidhja me tregun global. Kjo falë edhe diasporës, shumë tri dhe treja dhe ndërmarrës që kanë bazë biznes apo kanë kontakte si në SBA apo edhe në Evropë, kanë arritë që mjaft mirë me shfrytëzu talentin që është si në Kosovë dhe Shqipëni për të kriju biznese dhe për të ofru shërbime jashtë vendit. Dhe kjo është një prej mundësive sigurisht që po tregohet e suksesshme, mirë po edhe qëndrueshme në aspektin afatgjat. Po ashtu për çka mund të jemi mjaft krenar, do të thaja, edhe qëndrojmë mjaft mirë ka shqip edhe shumë vendeve të Bashkimit Evropian, është gjithëpërfshirja e vajzave dhe grave në fushën dhe zhvillimin e tyre profesional në fushën e teknologjisë. Dhe besojmë shifrat dhe vetë pjesëmarrja tyre është mjaft inkurajuese. Po të njëjtën kohë, me mjaft sukses ato kanë arritë me ndërtu bizneset cilat sot globalisht po polon shaj. Shpeshherë keni qenë kritik për mungesën e vëmendjes që institucionet i kanë kushtuar aspektit inovativ, nismave inovative. A mund të na tregoni se cilat janë problemet akute dhe si janë përgjigjur institucionet ndaj tyre? Po, ndërsa jo ashtë edhe sa dë duhet jam kritik, qka është evidente është që ky sektor, sektori i IT-s, apo dhe vetë fusha inovacionit, është ngritë për thuaj se falëndimës të vetë donatorve, po edhe bizneseve që kanë qenë në fushën e IT-s. Në më thonë është një rritje organike, po e quj,
pa një infuzion institucional i cili është më së domosdoshëm. Edhe kjo është një, po besoj është një pasqyrë krejt rajonit. Fondet kryesore edhe të qendrës edhe të organizatave tjera që mirën këtë fush kryesisht janë nga donatorët. Dhe si tillë jemi dëshmitar që pas zhvillimeve të fundit, si me Covid apo dhe luftës në Ukrainë, këto funde po pagzohen. Ta shtrohet pyetja se si ne do të arrijmë që ta ruajmë këtë nivel të zhvillimit, të pojësuj edhe të zhvillimit, po edhe të arrisim këtë në nivele ku sigurisht do të kemi nevoj për shkak zhvillimeve të hapshme globale. Nuk kemi pas fat edhe me pojësuj edhe me qeverisje, për shkak se Kosova, si dihet, ka pas dikun rreth 7-8 parë zgjedhje në këtë 10 vjeçarin e fundit dhe sigurisht memoria institucionale, po edhe vullneti politik herë nuk kanë qenë në nivelin që ky sektor me të vërtetë shëndrohet në një sektor i cili do të jetë bardhë i zhvillimit jo vetëm ekonomik, po edhe zhvillimit përgjithshëm social, se teknologjia në funksion në bazën e vetë ka ngritjen e mirëqenjes qytetarëve dhe vetëm kur ta kuptojmë si tillë dhe mundohemi që përmes teknologjisë me zgjidh problemet tona ditore për shoqërinë tonë, qoftë në shëndetësi, në arsim, në aspekte tjera që lidhen me shoqërinë, atëherë do të arrijmë që me të vërtetë me kriju produkte dhe shërbime, të cilat zgjidhin problemet tona fillimisht si qytetarët e Kosovës, Shqipërisë dhe e vendeve tjera, mirë po nikosisht ato produkte pastaj të synojmë të plasojmë edhe si zgjidhje në vende tjera të botës dhe të synojmë suksesin global. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Tina. Mersi.